فليقولوا عن حجابك لا وربي لن أبالي فليقولوا عن حجابك أنه يفني شبابك وليغالوا في عتابك إن للدين انتسابي لا وربي لن أبالي همتي مثل الجبال أي معنى للجمال إن غدا سهل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المهتئة بتقوى الله عز وجل وأخوفكم على طاعته واتباع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في أقوالكم وأفعالكم وأحوالكم وأذكركم بقول الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم ويقول الله عز وجل أيضا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم حمد فلدريم لوت الأظريم تقويت بدمت الزود فشوق الله جل شانه وجل جلاله بدمت فلدريم ذبتم بريتينا فالي مشير ذنديه مكالكوين Përshëndetjet tona nga ky minber i dërgojmë shpirtit pastër të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithë atyre të cilët e kanë ndjekur e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën ku të paraqitemi para lartmadrisë Allahu xhalla wala deri në ditën e gjykimit. Të respektuar mysafir të Allahu xhalla shanu dhe xhalla jala jalaluhu. Nëse e shikojmë Kur'anin pa më lart pak me vëmendje, nëse fillojmë të shpletojmë fletët e këtij libri madhështor, nëse e shpletojmë neve fjalën e Allahut xhaleshanuhu ve xhaleluhu, do shikojmë se pse krijuesi i botrave po jep mesazhe të fuqishme në librin e tij. Po shikojmë neve sepse Allahu xhaleuala në librin e tij ka përmendur tregime të shumta. Mirë po është diçka e veçantë në Kur'anin pa më lart. Allahu Xhalla Uala edhe pse në këtë libër po përmend tregimet e popujve të kaluar, por përsëri ky libër nuk i ngjan një libër historie. Përsëri neve nuk mund të themi sepse libri Kur'ani është i ngjashëm me libër historik, jo i ndëruar dhe i respektuar, sepse Kur'ani ka mëlar, edhe pse ai shkillon histori të ndryshme, por ai ato nuk i studion dhe nuk ndalohet në detajet e tyre. Por i madhi Allahu Xhalla Uala Në Kur'ani formular kur i ka treguar historitë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur i ka treguar Firaunet të cilët kanë jetuar në kohërat e kaluara, çka ato kanë patur pasuri dhe pozitë dhe e kanë harruar krijuesin e botave, Allahu xhalla wala e tregon atë ndodhi e cila do të jetë mesazh i fuqishëm në kohën e sotshme. Andaj Kur'ani formular po themi neve, ai nuk është i kohës së kaluar. A i ka ardhë para 1400 viteve, por a i jeton sot e kësaj dite dhe a i do të jetoj më fuqishëm deri në ditën e kiametit. Nga se kështu ka dashur lartë madhëria, Allahu xhaleshanuhu ve xhaleluhu. Të respektuar dhe të nderuar, Kurani famëlar dëshiron me tregimet e veta që a i të jetë një dritë e fuqishme, që a i të jetë në lamë ndriçuese, e cila do t'i udhëzoj njerëzimin në format më të bukura në rrugën e vërtetë, në rrugë të cilën e ka ndërtuar i madhi Allah te barekehu te ala, dhe për t'i larguar nga rrugët e shumta të drejtë të mallkuar, për t'i larguar nga errësirat e shumta të cilat i ndërton dhe i formon shejtani me ushtrinë e vet. I nderuar dhe i respektuar, njëra nga ndodhitë të cilat përmendet në Kur'anin famëlar, çka neve këtë histori duhet ta dimë. Por ne me shkurtimisht po e përmendim me ajetet kuranore dhe të shikojmë pastaj çka ndërlidhet ajo histori me kohën tonë të sotshme. Edhe pse kemi para vetes një histori e cila ka mijëra vite, e cila ka ndodhur, ka mijëra vite çka ka jetuar Nuhu alayhi salatu wasalam.
kar bilo të shumë të që ka jetuar popull i Nuhut a.s.w. Ky popull zulumqar, ky popull i padrejt, ky popull i pakulturuar, ky popull i cili dinte vetëm shkatërimin, ky popull i cili nuk e njihte Allahun xhallahu ala, ky popull i cili nuk dinte ta adhurojë krijuesin e vet, ky popull i cili nuk dinte çka është vlera dhe çka është antivlera. Pikërisht në këtë popull Allahu xhallahu xhallahu e dërgon pejgamberin e tij, Resulullahin e tij, Nuhun alayhi salatu wassalam, me çfarë mesazhi? Po thot Nuhu alayhi salatu wassalam në popullin e vet. Qale ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. O populli im, po ju thot Nuhu alayhi salatu wassalam, unë nuk jam diçka tjetër jashtë sikurse jeni dhe ju njerëz. Andaj Allahu mua më ka zgjedhur nga mesi juaj. Por dini sepse unë nuk jam diçka tjetër, vetëm si jam i dërguar nga krijuesi i botrave me atë mesazhin e fuqishëm që i dërgon ai, që unë ju këshilloj juve dhe unë kam ardhur këtu me mesazhin më të qartë, me mesazhin fjalën e Allahut xhaleshanuhu ve xhelaluhu. Andaj o populli im, ani abudullah, o populli im, adhurojeni Allahun xhaleshanuhu ve xhelaluhu. O populli im, binduni Zotit të juaj. O populli im, juve jeni të fuqishëm. Juve keni pasuri, juve keni pozita, juve keni forcë të shkelni, po mos harroni, Allahu xhallahu ala është sundimtari më i fuqishëm. Allahu xhallahu ala është kushtetbajtësi absolut. Andaj mos mendoni sepse vetë jeni krijuar. Mos mendoni se mund krijoni diçka. Mos mendoni se mund sundoni diçka, ngasë Allahu xhallahu ala është kushtetbajtësi absolut. Andaj o populli im, adhurojeni Allahu xhallahu ala, wattaquhu, jeni frikë vetëm atë. Dhe pastaj u atëhun dhe bindemi në këtë që ju them unë. Kjo përpjekje Nuhut alayhi salatu wassalam, të respektuar dhe të nderuar. Neve po mendojmë se punojmë shumë për Islam. Kur mendojmë neve sepse jemi bërë 50 vite, kur mendojmë neve sepse kemi mbushur 60 vjet dhe kemi punuar për Islam dhe mendojmë se kemi punuar shumë për Islam. Nuhu alayhi salatu wassalam, rreshta zi pa u ndalur as pak, natën dhe ditën, 950 vite e thirri popullin e vet në Islam. 950 vite e thirri popullin e vet që ta adhurojë Zotin e tij dhe të mos i bëjë shokë atij, që të respektojë urdhrat e tij dhe të largohen nga ndalesat e tij. 950 vite ai nuk tha se ulova. 950 vite ai nuk e humbi shpresën, sepse ky popull mund të udhëzohet. E subhanallahu alazim. Që ka ndodhi të respektuar dhe të nderuar, ai një ditë prej ditësh po i drejtohet Allahu xhallahu ala. Pa dyshim se Zoti e ditë mos e miri, por ky po i drejtohet dhe po i thot: "Qale ya Rabbi." Po i thot Nuhu: "O Zoti im, ufa inni da'utu, ufa jam duke i thirrur tha ktofa, por ktofa qaumi, por ktofa o Zoti im, ktofa nuk din të bindet. Ufa jam duke i thirrur lejlen wa nahara." Ju të jam duke i thirrur natën dhe ditën pa ndërprerje, por ky popull o Zot s'po din, nuk bindet ky popull o Zoti im. Andaj i madhi Allah xhallahu ala me përcaktimin e tij po i jep një urdhër Nuhut alayhi salatu wassalam. O ti Nuh, ndërto sot ditën një anije. Subhanallahu alazim. Ania sot për neve është diçka e njohur, por në atë kohë nuk ishte e njohur. Ishte gjëja e parë dhe ishte shpikja e parë, çka i popull nuk kishte parë anije. Dhe kur e shikoj tani Nuhun alayhi salatu wassalam që po ndërton në shkretëtyr diçka madhështore, po ndërton diçka gjigande në shkretëtyr, çka syri i tyre ishte parë më parë. E po të fillojnë të përqeshin, po thojnë: "O Nuh, ne të thonim ty se ti je çmendur, por tani ti je duke na e vërtetuar se me të vërtetë je çmendur." E çka ndërton në Nuh në mes të shkretëtyrës? Subhanallahu alazim. Nuhu alayhi salatu wassalam, me durimin e tij, Nuhu alayhi salatu wassalam, me përpjekjen e tij, Nuhu alayhi salatu wassalam, me dëshirën e tij por ta realizuar atë çka Allahu e obligoi, ai vazhdonte punën e tij. Edhe pse populli e përqeshin, edhe pse populli tanëshin me të, edhe pse e quani i çmendur, Nuhu alayhi salatu wassalam nuk u aktente. Vetëm ju thonte tallni ju sot, sepse vjen dita që ne tallemi me ju. Tallemi ju sot. Vjen dita që edhe neve tallemi me ju. Dhe kështu vazhdoi kjo histori se s'dumi të ndalemi në histori, por neve duam të marrim mesazhin. Dhe ndodhi përmbytje, jo tufan që ka mund të mbys një qytet, jo tufan që ka mund të mbys një fshat, por ndodhi përmbytja botërore. U mbyt e gjithë dynjaja, ku shpëtoj? Nuhu alayhi salatu wassalam, por 950 vite, vetëm 80 njerëz u përgjigjën fjesës së tij. Vetëm 80 njerëz thanë sepse, o Nuh, ne e besojmë Zotin tënd. Andaj të respektuar dhe të nderuar, Nuhu alayhi salatu wassalam hypi në anijen e shpëtimit.
Val, ato të pasuri, ato të pozitave, ato të cilët kishin sundimin e dynjas, ato që i posedonin për të virat e Allahu Gjellewala, a i shpëtuan këti tufani, jo i dërruar dhe i respektuar. A e dikit se, vetëm për një arsye, e një arbudullah, o populli im, ju keni pasuri, Allahu u ashtoft, ju keni pozita, Zoti u ashtoft, ju i keni kretë mira, Allahu ju begatof në tjepër, por adhurojën e Zotin mi, falenderojën e Zotin mi, nga se Allahu Gjellewala dëron, por a i nuk haron, Wallahi billahi dënimi Allahu Gjellewala është në atë formë që askush i së në paramendon. A ne të respektuar dhe të nderuar, ne për çdo ditë shfrytëzojmë mirësitë e Zotit tonë. Neve për çdo ditë mëngjes, neve gjatë ditës, neve në mbrëmje, neve edhe gjumin, neve në vizit e duarve, neve kafshimin që ka i bojmë, neve shikimin që ka i kemi, të gjimin që ka i kemi, këmbët kushkeli, i kemi vetëm se vetëm, wa ma bikum min ni'metin, të min Allah. Juve çdo të mirë që ka i posedoni, është nga Allahu Gjellewala, andaj mos e harroni Zotin e juaj. Por kypni në anijen e shpëtimit, o popull. O ju njerëz, kypni në anijen e shpëtimit, nga se tufani i Nuhut ishte kundra të pabesitarve. Tufani i Nuhut ishte kundra zullumqarve. Neve sot kemi tufane të shumta që janë kundër besimtarve. Neve sot kemi tufane të shumta që dëshirojnë të prishin moralin në mesin e shoqërisë tonë. Neve sot kemi tufane të shumta që dëshirojnë të ulin vlerën të ditërve në mesin tonë. Subhanallahu el-adhim. O ti prind, qka e ke e vladin tënë në shkollë. Mos jem për krahje ati, kur mësuesi e këshillon me diqka. Ndoshta edhe mësuesi e ka ngritur zërin me e vladin tënë. Ti mos jem për krahje ati duke i thënë sepse kush është mësuesi ti përtase vladin ti. Në këtë rast ti ke shkatruar e vladin tënë. Në këtë rast ti ke nëmblersuar mësuesi dhe dini të respektuar dhe të nderuar. Kur të bije vlera e të diturit në mesin e shoqërisë, mos prit popull në aty. Kur të hub kultura, mos prit popull aty. Kur të mos e njohim vetë vetën, mos prit më popull aty. Mos prit më kombë aty. Ne dhe sot kemi njërës të shumë të cilët flasin në emër të patriotizmi, të cilët flasin në emër të shqiptarizmi. Zot në ruaj, prandaj, këtu ta një bje probleme e famshme, e pa e për një të cilët i kote, o Zot, ruaj e Shqipërin nga shqiptarë. O Zot, ruaj e Shqipërin nga shqiptarë, pëse? Sepse ashtu sikur se shkatrojnë shqiptarët dhe vetë veti, askush i s'mund t'i shkatrojnë ato. Subhanallahu el-adhim, e vetë një gjë e cila i shkatrojnë shqiptarët sot vetë madhe, është xhelozia. E vetë një gjë e cila i shkatrojnë sot shqiptarët vetë madhe, është urrejtje për njëri tjetrin. Zot në ruaj xhelozit madhe njëri me tjetrin, i nderuar dhe i respektuar. Nuhu alaihi salatu wassalam, kundërshtarin më të madh, e pati vladin e vet. Tani këtu vjen edhe një mesazh tjetër. Të mos mendojmë neve dhe të paragjykojmë për njerëz të cilët ndoshta i pushin me halal fëmijët e tyre dhe ato marrin rrugë të prapa e ne të themi shikoje vladi si është bërë këtij, sepse e ka ushqyer me haram. Jo i nderuar dhe i respektuar. Në Islam kjo nuk mban. Nga se duku pejgamberi Allahu xhelleu ala, a ka mundsi dikush të ushqejë vladin më mirë halal se sa pejgamberi i Zotit? Por ja që e vladi vetë e kundërshtoj nuk unë aleyhi sallatë më sëra. E vladi vetë nuk ju bindë nuk unë aleyhi sallatë më sëra. Kur nuk u kypi në anijen e ti qëpëtimit, i gjithë botë dhe të gjithë kriesat në si përfaqën e tokës u shkatruat. Asë që nuk mbete gjallë këtë si përfaqën e tokës, por vetë se ato të cilët kriesat të cilët kypi në anijen e nuk unë aleyhi sallatë më sëra. I nderuar dhe i respektuar. Si mund ju shpëtojmë neve këtyre tufaneve të soqme, të cilat në gjajtë me atë të rëndafimin kinis, të cilët në shikim të parja shumë të bukur, të cilët në shikim të parja shumë të kishme, por Wallahi Billahi nuk përmbajnë aron të këndshme. Wallahi Billahi neve pasojat kemi me pare edhe më tepër, nëse neve si popull komplet nuk vetë gjesohemi, dhe nëse nuk e hapim sytë për të ndjerë aromën e të rëndafimin, dhe jo për të parë bukurin e të rëndafimin kinis. Qëfar është kjo? Kjo është nësë sot për fatë të keq ideologi dhe shumë ta kemi në mesin tonë. Të cilët në fillim duken të bukura, të cilët në fillim po duken properëndimore, neve nuk jemi kundër asaj, por neve jemi kundër asaj që disa dëshirojnë të na qenë perëndim, mirë po të na zhveshin nga traditat tona fetare dhe kombëtare. Disa dëshirojnë të na qenë perëndim, por neve të shkojmë perëndim ashtu sikurse nuk na ngjallni. Të mos harrojmë të nderuar dhe të respektuar. Kush kemi qenë ne të mos harrojmë? Dhe kush duket të jemi ne të mos harrojmë gjithashtu? Por mesazhi i fuqishëm ku anor çka vjen me këto tregime dhe këto histori, ashtu sikur se ringjalli duku alayhi salatu wasalam, besimin në Allahun xhelalu ala, pasi hyjnë në anën e shpëtimit,
ashtu dhe neve të hybim në anijen e shpëtimit, anija jone cila quhet të rikthehemi vlerat tona tradicionale, të cilat janë kombëtare dhe fetare. Dhe të ruajmë ato sepse wallahi billahi është dhëruar gjatë për ato. Wallahi billahi janë sakrifikuar familje për ato. Wallahi billahi kanë dhëruar gjatë dëshmorët tonë të kombit, por të duajnë moralin në shoqërinë tonë. E neve sot me dorën tonë shkatrojmë, ku mbet patriotizmi jonë, ku mbet dashuria jo për kombi shqiptar, ku mbet dashuria jo për atëdhën tonë, ku mbet dashuria jo për shqiptarët tonë, ku është respekti jonë për ata të cilët sakrifikuan jetën dhe familjen, që ne sot të jetojmë të lirë, që ne sot të jetojmë me moral, që ne sot të jetojmë me vlera, subhanallahu lazim, e ne sot vetë me dorën tonë i shkatrojmë. Të respektuar, të ndalemi dhe të mendohemi pak më tepër. Të mos u futemi i punëve pa i njohur mirë ato. Të mos përkrahim ideologji pa e studiuar mirë se nga vjen dhe çfarë qëllimi ka ajo. Nga se Kurani famëlar me historitë e veta çka tregon, s'dëshiron të thotë se jam libër histori. Por ai dëshiron të na bëjë të qartë të kaluarën, që neve mësimet dhe mesazhet e të kaluarës t'i fusim ato në përditshmërinë tonë dhe me këtë fuqishëm të ndërtojmë të ardhmen tonë. Të nderuar dhe të respektuar, të ndalemi dhe të mendohemi më tepër, ku jemi duke shkuar me këto tradita, ku jemi duke shkuar me këto ideologji, ku jemi duke shkuar me këto qëllime, subhanallahu lazim, se s'po du të zgjatem, por vetëm diçka po them. Shqiptarit kur në jetë, mbanimin, kur në jetë shqiptari, jo që po themi tani ai sot për fat të keq, për disa dinar, për disa dërhim, e shqet fytyrën e ti. Për disa dërhim, e shqet shokun e ti, e shqet familjen e ti, e shqet shoqërinë e ti, e shqet dhe shtetin e ti. Zot në rrugë, e shqiptari, wallahi billahi, ai çdo herë e ka sakrifikuar jetën për vetveten e ti, për familjen e ti, për shtetin e ti, për popullin e ti, për vlerat e popullit të ti, ka sakrifikuar jetën. Këto kanë qenë shqiptarët e përparshëm. E neve kur të ndalemi dhe të themi të parët tonë, sepse disa dëshirojnë të një të arsjetohen, po thonë kemi qenë neve të parët. Mos e mërti të parët vetëm ati ku të komenohë. Shiko kush ka qenë i parimi, shiko si ka qenë shqiptari i parimi, shiko besnikërinë e ti, shiko atës se ai kur e ka dhënë besën, burri i Shqipërisë, nuk është po kjo, i ka shtu dritë të qitë bukelisë. E sot shqiptari aty të premtonë 800 herë të gafo. Shqiptari aty të premtonë 100 herë të vazhdo. Zot në rrugë, e nusim Allahu Gjeleshenu ku o Gjele Gjelani ku. Allahu të në allonsoj të ke vërdeta, ja rëbë e lalëmi. E nusim Allahu Gjeleshenu ku o Gjele Gjelani ku. Të në i hapë sytë tonë, të në i hapë veshët tonë, mendjet tona dhe zemrat tona, që ta pranojmë të vërdetën dhe ta ndjekim ato, ja rëbë e lalëmi. E nusim Allahu Gjeleshenu ku o Gjele Gjelani ku. Të udhëzohëm të gjithë të gemira dhe të largohëm dhe të urejmë të keqin, ja rëbë e lalëmi. Nusim Allahu Gjellewala të ashtu i dëshurit në mesin e popullit ton, ja rëbë e lalëmi. Të largohë urejtë dhe gjelozin, ja rëbë e lalëmi. E nusim Allahu Gjellewala të gjele gjelalëku, në bashkoj qdo kërë fuqishë për vibrat të mira, ja rëbë e lalëmi. Të sakrifikojmë dhe të kontribuojmë dhe të luajmë vlerat tona dhe të kultivojmë ato në shëqërit ton dhe të mbesin ato pasarët dhe zërton, ja Rabbel Alemin. E nusim Allahu Gjellewala për fund, në bashkojmë gjennetur Firdevus, ngrëve për nga verit tona, lehi sëmetu vë sëlam, e kuni pa uri hadë në vë stafirullahi li uleku, vë stafirullahi li uleku, vë stafirullahi li uleku.